va. Gönlüne va. Portu eşkro va. Sinye bulvar va eğer ve tek bu. Ver gitme kıngı travadan silun. Tipimli piyano geriye pran ve. Meşki kopanska, öda şurova, bezendren tine, tüta durova. Meşki kopanska, öda şurova, bezendren tine, tüta. Çakurta başta da şurova Kangana par portu kandova Sinye bulvarda eğer ve tek bu Var yedde kandı travadan silun Tipen bir piyano deviye planlı Profesor, ju kërkoj njashtë. Kush? Linda e këngëtare e muzikës Let. Ju ka kërkuar edhe 2-3 të tjera. Ja, ja, erdha. Nuk jeni artist. Baleti, baleti është art. Art është elegancë. Apo jo, profesor Esha? Profesor Esha! Ah, po, këtë ratë kërcyen me art me elegancë. Mirë, unë këpyes. Maestro, nuk lësh vend pa e kërkuar. Kompozitori është dukur pa lënë asnjë gjurmë.
Me një fjallë ka vendosur të në lërë në baltë. Në festivalin e kaluar, unë kisha shumë dëshirë të këndoja këngën tuaj. Mirë po dirigentin gulli këmë dhe... Që them të drejten... Më keni zënë shumë ngushtë, unë... Jam shumë i angazhuar me punë. Kam përshtypjen se jeni betuar të shkruar një këngë vetëm për gruan tuaj. Dhe kjo s'është vetëm përshtypja ime. Si, vetëm për Mirelle? Po. Alo, Instituti Lartë i Arteve, mos në dhe një kafsh aty shoku pjetër. Si? Bitë në mirë. Jemi të lodhur se kemi uthuar gjatë. Ja gjatë, din një shkrim e këndim juve? Por e që është e vërtet e këndohet të belin më. Por thash mos e keni arruar që është par vjetë, kur erë dhe për të par gjari në shtarë. Jo, Gjagja, ashtu si shkemi neve respekt për thinja tuaja, edhe ju duhet keni më shumë respekt për tabelat që vendos shteti. Të paktën të më thoshe që në fillim që t'isha lidhur me një kompozitor tjetër? Ah, si kur 10% të artistëve të kishin pasionin tuaj. Maestro, dasëm. Shkreta unë, kam përshtypje se përveç baletit asë qëre dhe rotë nuk ju në sy. Përshkruj të bëjnje telefonatë të shoqës në shkollën e mbrëmis. Mami sa i mirë që ashtë. Unore ti? Mosu me rakoste shumë për mua. A të po? A të mos e lërë të haje pëllore se i dëmtojtë zëri. Mirella, të lutën mos bëj si fëmi. Pa jo më është lutur për t'i bërë një këngë. Pa në fundit unë kompozitor jam. Ashtu? Po këngën ti me pëse ke mbaruar akoma? Ule zëri. Lokali është plot me njerës. Pa tjetër që do t'a ule zëri. Kam plot tre muaj që kam dhënë zitarin në zotria jota. Nuk ka hedhur asnjë notë në pentagram. Po unë nuk kam mbaruar akoma muzikën e baletit. Po për këngën e lindës ku do ta gjej kohën? Po unë asaj si kam premtuar gjë. Në qofë se të shohë edhe njërë tjetër me lindën, dije se... Paguaj se po të presë poshtë. Në vijim të reportajit po intervistojmë edhe njërën nga këngëtarët e njëra muzikës sonë të lejtë. Në festivalin e fundit të këngës nga radio televizion, ju ndërruat në qmejnë të parë. Dhe e telespektatorët janë të interesuar të dinë se në qëfar këngë të para që temi në koncertin në kubin të njëra. Të them të drejtën nuk e kam të caktuar në besë qëfar këngë e do këndoj. Por, kohë të e fundit kam bashkëmua një kompozitore në një më kritur lura dhe në shpesoj të në justifikon të resimin e publiku. Një në sukses. Të bashkë të telespektatorë, ju në mëksume përgatitit që po bërë në prakt koncertit kubin të njëra. Në pashe. Stop, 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 stop.
kërkoni? Shokun Pjetër kërkojmë, kompozitori. Ne kemi plot pestit që kërkojmë. Është zhdukur pa lënë asnjë gjurmë. Natën e më fali, cili jeni juve? Neve jemi poet. Jemi talentirisë, të më i keni shkuar tekstin e këngës që do këndoje shokja në koncertet e majtë. E të mërshme. Ne po presim muzikën e kohës dy të valës, ndërsa kompozitorin e që nga shukur për të kompozuar këngën e gruas ti. Një gjithë cilë mund të ndodhë vetëm pas vdekje sime. Natën e mirë. Provat, anullohme. Mi jep një bluzën. Mi jep një bluzën, ju thash. Që pa bezë dhe ka që mi zonë, kësë mund të jitë kompozitor. Në shkuar vitit, në moshi e pyrë, po kur lips, nuk kam gënyrë. Sa njërë s'kam dirdo, sa shumë të nova, për njërë të punës, nuk ku marto po pëjo. Një pa këngëtarë, një pa aktorë, vantarë dhe kompozitorë. Kur nuk njoha për t'il shkinim, ty është mashtrim, ty është mashtrim, ty është mashtrim. Më shkuan vitet, në moshi jam thyrë, po kur rrit, nuk kam gënyrë. Sa dirë s'kam rrëmur, sa shumë punova, për njërë të punës, nuk ku marto po bajto. Që pa besë dhe ka shmi zorë, kës mund t'i jitë kompozitor. Kë pa besi, kë pa besi, më shumë dhe mas, më shumë dhe mas, për kokën tim, për kokën e mamas. Kë pa besi, kë pa besi, më shumë dhe mas, më shumë dhe mas, o për muzikën. O, do t'a pras, t'a pras. A, si kanë tërpejt të pushoj. Në qëfë se e shimi të asyshme, neve mund të shokërojmë në mbëllë dhe në më falem dhejit. O, interesant, po nuk e ka nëzu asë njerë e mrinë të anë shpyrë. Në është e vërtet. Dhe kjo ka ndodhur për disa divergenca që neve kemi pasur me ata të lidhës së shkrimtarëve dhe artistëve. Më lejoni të përfitoj nga rasti e të thith mendimin tuaj me lidhje me poezinë time të fundit. Lutem, vajni pak mbrëm. Ja, ky është teksti i këngës të dashurës. Të njoha unë ty në frontin e prodhimit. Konxhet metal çeli dashuria jonë. Me hapin e të përparuarve ecim ne të dy, revolucionit tekniko-shkencor në hapi horizont të treja. Të dashuroj e dashur si ish dashuroj veklat e punës, të respektoj e dashur si ish respektoj plejt në autobus, të dashuroj e dashur, të dashuroj. Si u du, profesoresha? Kush? Poezia ime, teksti këngës. A, se filluat ti? Në fakt më mbaru. A, po unë isha të mbyllur aparatin e veshve. Edhe njerë da ka po ju lutë. Nuk është nevoja. Ju bëjmë poezi për të shullu në këtu. Muzikë të tjilë dhe verdi do të kishtë zili.
Maestro, i një kurios të shihni si kemi ndërtuar kohën e parë? Shumë. Djema, vajza gati. Zini vendet? Në për vendet? Profesor Risha, urdhëroni. Kompozitori është transferuar në Konispol. Kush ishte? Mademoiselle Linda. E burrë? Jo, qëne? E ftova për drek. Alo? Alo? Centralin e kino studios deshëm. Jo, vlajim. Nisi du t'i lartë i ardeve, kini raga bim. Po mbyllë e mërë të lutem. Neve kërkojmë centralin e kino studios. Profesor, si jeni? Mirë. Ju kam si një libër me poezi. Lina, unë u afash njerë, mi gjithë se e fjalla këtu nuk është vetëm të lua. Natyra e zërit duaj, natyra e shtrirë e muzikës si me shumë e vështirë për. Po kjo është arsye që kam dëshirë të këndoj muzikën tuaj. Unë kam nevojë të thyej vetveten. Besa unë e kam të pamundur. Profesor, unë nuk ju detyroj të shkruani patjetër një këngë për mua. Po një gjë u kërkoj me këmbgulje. Çfarë? Të paktën të më dëgjoni 5 minuta në piano. Shkoj në sallën e shfaqjeve. Në këtë orë të tëra pianot janë zënë. Alo. Centrali Kino Studios. Më falni, mos ndodhë gjë kafsh aty kompozitor Pietri. Neve i kje kërkojmë jemi poet. I kemi shkuar një poezi që e kemi tituluar Të Dashuroj. Nuk e dim se çmendim keni ju si centraliste, por ne mendojmë se problemet dalin. Në epiqendër të poezis kemi vënë fshatrasim kooperativiste dhe rolin e saj për nërtimin e familjes sonë të re. Nërsa në stofën e dytë kemi menduar trajtojmë... Alo... Alo! Centraliste në kino studio grua e botës dhe aske e qanë kokën fare për e curin e poezis shqipë.
Hajde prit pastaj filma me cilësit lartë nga kino studio. Milita, profesor Pietrin, ku mund t'a gjej? Në s'kene keni. Falim derit. Jo, Linda, ta thash njëherë. Nota e gjatë kërkon pa tjetër spostimin e diafragmës si një. Mirela? Unë për ju do të kompozoj vetëm pas vdekjes. Mirela prit, Mirela ndaj. Mirela! Mos i këtë lutën, të them dy fjallë. Mirela ime, më vole rëndë. Por të kam shkruar me mira këmë. Ah, unë e gjora, ah, unë e marra. Si se kuptova, pak më përpara. Kanë kanë për prune, për lozë njare, ndërsa për mua, s'gjën kohë pare. Mirella ime, je më e mira, je jeta ime, mos vol marzira. Me lutem shtuku, s'ta duroj pot, sa do të flasësh e këtë kot. Se unë më shkuta, më nuk duroj, shko ku të duash, s'të dashuroj e jo. Mirela, prit! Jo, jo, nuk taj! Je jeta i një men? Jo, nuk ta ban! Së koti punë, mos ti nga të rojmë, je kish kuptuar të bisedojmë. Jo, jo! Mirela, Mirela, Mirela të lutem dal! Të gjithve maskën u aqori, kjo nga roja nën drejtori, deli djalë ky revizori. Si ju dukën poezit e mija? Fund të fundit, në qofë se vepra tona nuk i përqeni ju, fshatrasia kooperativiste, ne poetët nuk e kemi kryer misionin tonë. Të them të drejtën o bjura zera as një lafë kësë të mora vesh. Ashtu? U atash që një fillim, pris një kotë, në hotel sonte vëndeska. Eq na moren qaf. Po që s'kushton dhe ty mërë vlat, ja lefdroj ato budalitje që kishe shkrujt. Si është e mundu, smuta u besoj. Mirela ime, pse të dyshoj. I ta këtë gjitha, i ku e shkoj. Zdo që mbaroj, zdo që Baroj. Mi prava. Për sonë të baroj, që falem dhe të gjithë, në të gjithë. Profesoresha, maestro, ti shë të më thoni diqka? Po, dhe shë të thosha se përson të mbaruam. Të gjithë kam njëkur dhe nuk është mirë që të rrim vetëm. Ju dini që mua nuk më pëlqen të ulisht e këtë shëtemeve. Njëri në mjaftë, mësë në besin mirë. A burë, e tërë kjo histori është një budalëk. Ka që vjetë komëshi, nuk jo kemi të gjuar kur të grindin njëri me tjetëri. Ndërsa bërë nga vim që ju aftash dhe ju. Mirela! Më fatë një.
më burë. Këta e pas kanë trashu keq punën. Sa vjetë keni që jeni martuar, maestro? Pse? I morave është gjitha mi të regua në vajzët. 5 vjetë. Masu dëshpero, kërë stanë këtë bilimet ka? Cili stanë? Martesa. E dëshëroni artin? E adhuroj. Keni bërë një gabim të pafalshëm në jetë, maestro. Cilin? Që jeni martuar. E shihë një mu, në fund të prillit në bush 55 vjetë dhe nuk jam martuar. Unë do të martuar ma ditë ku të dalim pension. Shtu? Ose gruaja, ose arti. Kjo është një tezë filozofike e një orë. E pra maestro, ju nga unë mos e pris një kohën e ty të valës. Pse? Sepse unë jam i martuar. Dhe kjush në kjo moment do të merën vete me komazimin e këngës për gruan time. Kjo gjë nuk mund të ndodhë kur, maestro. Në ratë të parë koncertet e majtë, pasaj familje. Maestro! Ua, po kjo hiku dhe papaguar parat. Kompozitor Pietri këtu. Jo, kompozitor Pietri ka agenturës, kam në inkryuse. Faleminderit. Një tjetër. Miru pashi. Braktisa prindrit për ishtë të ti. Në fillim e mua ishte ndrojtu. Slit të do të dy fjallë. Skuqa i zverdhe. Dhe kun propozoj dashurin një kune Gjirokastër. Që ati e ma dërgoj letrë. Atëra i bënd e këngët bukura për mua. E ju keni qëlluar që të të bëdra lejmë, maj vajzë. Jo, se a i pandesë unë u bëra këngëtare dëgjuar nga muzika e ti. A, Pietri ka shokë të rallë. Emrin e ti mos mazini më negoj. A i ka vdekur. E si i za unë për më ndjen tuaj. Maj, por të djelen tjetër si kur do të festoni 5 vitën e martesës. Haruat, po në keni ftuar edhe neve për darë. Po si nuk do të festoni 5 vitën e martesës. Të gjithë do të mbidhen atë ditë. Vetëm e një ndryshim. Darku nuk do t'a bëjmë në shpinë tonë. Ato do t'a bëjmë në salën e gjyqit.
mëshirësme. Ju kërkon në Tirana në telefon. Hu! Alo, Pietri jam. Ju jeni manestro. Si, si? Kush? Lukani jemi neve, poeti. Kemi disa ditë që ju kërkojmë manestro. Poezinë e kini gatë. Poezinë? Tekstin e këngës dashuroj. Dëgjojeni manestro. Këtë herë kemi qarë. Të dashuroj. Falë një minutë manestro. Dëgjoha në sërvitje. Dëgjoha në qitje kooperativiste moj. Kur more një shanë dhe tabelën kjellove, tej për tej zëmërndime për shkove, kooperativiste moj. Të dashuroj jashtë kohës e punës. Alo? Alo? Shukone kërë, të punë të në shtëpër mundur, e i nuk në kësë në këmë muzikën. Këtë punë në ndam njëherë. Koncertet e majt fillojnë ditën e mërkurë, edhe pikë. Po ju do të kuptoni, kompozitorin nuk ndodhët farë në Tirana, e ka shkuar e Durrës. Nuk më interesën farë. Autobusin e keni, merë një grupin e baletit edhe nisu një për Durrës. Tërgimi për para këshirit artistik do të bëmë ditën e prëmë të sësbën. Maestro, vizita ju e pa pritur po më hapit. Apo mos i kam ftuar gjithë ta shokët e televizionit? E, jo, jo. O ju nuk jeni kompozitor. Ju jeni... Maestro. Të lësh në balt një kolektiv të tërë në prakt koncertëve të majtës? Të pakën të mjëm një dorë. Vajzat djemë, ulluni. Nuk do të lëvizin që këtej pa marë muzikën e kohës të tretës. Po mirë atëre, pima një kafe këtu në hall, ha? Ju faleminderit. Mik pritjen të njohim mirë Në nëzive faqen mor faqen zirë Në afton dhe prëndra, në bëm dhe lafe Duam muzikën, nuk duam lafe, nuk duam lafe Me lulloj rrenash, kedit që prallësh Nena vjek mjekra, ti që shetalësh Talësh me artin, nuk të pjetësor Skemër tjetër, sa po të tohor Këtu do t'hal, këtu do t'hal, këtu do t'vim, këtu do t'vim Një muaj rallas, këtu ku do t'prim Qo se muzikën, se po të presim, po marandallën, po të gjithesim Një muaj rallas, këtu ku do t'prim Do t'rim! Dokra, profka, pročka. Me lejoni t'i pos të balë, maestro. Djem, vajza, bëhoni gati të tregoj maestro si e kemi rëtuar valsin. Maestro, kohën e pare kini parasysh. Qifti, më në fund, i ka shfaqur dashurin njëri tjetrit dhe tania ta kërcejnë të lumtur. Imaginoni vajzat me fustanet e bardhët e nësërisë.
Pse e ngritur kaq shpejt? Si u gjeni ti? S'kam fjetur tërë natën. Asun. Sa është ora? 5:10. Po ti ku vete kaq shpejt? Në Durrës. Nuk man me u pilafi. Mirë, mirë, nisu. Nuk gjeqe. Mirash. Pjetër. Po qëto të themo, Gjaksen? E jo këtë të gjohë. Duhet i kërkosh të falun Mirelis. Un? Pa për që farë? Po ku të adi unë i zio? Keni ka që po që e njësë. Pa për që farë ka ndodhur dhe ju e heshtë të amam si peshtit. Ke vendosur të jetosh e vetme, ha? Kushta? Do të martojmë përsëri. Shtu? Si po të thënë se po të vdisi unë do të rrije edhe, nuk do të martohesh e kur. Jam penduar. Shtu? Po mirë, kur pas ke vendosur të martohesh? 3 muaj pas gjyqit. I e vonë, shumë vonë. Unë do të martohem 3 ditë pas gjyqit. Ashtu? Po. Kurse unë pas 2 muajsh? Pas 2 ditësh. Pas 1 muaj. Pas 1 dite. Një orë më pas. Një orë për para gjyqit. Ha. E shikon pra? Ti pas ke qeni martuar dhe unë se pas kam ditur. E po shqyqyr që e kuptove më në fond. Kusa ti do ta kuptosh më mirë në salën e gjyqit. Në gjyq? Sova librit. Të falim derit, Fatmir. Ditë në mirë. Po, ti urdhëro, Brenda, se nuk më ke shkelur asnjë në shtëpi. Të lutem, urdhëro. Befi, po dini? Po dali. Mirati. Mirë të gjithë. Mirë. Urdhëro, Ullu. Urdhëro? Ja, 1 minutë, ju lutem. Fatmir, në
Në dhomën në ta ndodhe tim shoq. I thuaj se e kërkojnë në telefon. Këtë i këtë i Fatmir? Zënësi i profesores Mirejtës, vazhdoj shkollë në mbrëmjes. Edhe që... Ju kërkoj në telefon. Alo, urdron. Jo me shoqe, jo, e keni gabim, jam tjetër Pjetëron. Pa dyshim. E lullim. Urdron, faqëmi. Gëzuar. Gëzuar dhe të bëftë mirë. A ju erdhën drut? Ditë në mirë. Linda, ju e jeni? Pjetri, Pjetri jam. Ma njoj dhe zërin, ha? Dhe jo, e di pse të shesova? Ato këngën për të cilën ne patëm biseduar bashku ne mbarova më bërë. Hmm? Po mira dhe shumë bukur. Po të presë. Miru pash. Shoqja dhe duhet ta dini se nuk jam e shoqja. Jam i jati. Linda, po urdhroni, urdhroni. Urdhroni. Po përse u sol ashtu bashkëshortja juaj? Ajo nuk është bashkëshortja ime. Është i komshie. Ndodhë një herë që edhe gruaja të kthehet në komshie. Po, urdhroni, urdhroni. La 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 la
Maestro, si titulohet? Të dashuroj. E provojmë njërë bashkë? La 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 Lila, Lila. Unë jam Irela. Kla! Alo, tefta, sa po mora telegram nga Mirella, më duhet të nisëm me një herë për në Tiranë. Sonte festojnë 5 vjetorin e martesës. Shuromba këngën e par për ty e shkromba si një bulvar dhe e herve të ku vargjet dhe këngën të rohë dhe si lun ti për një piano dhe dje pranve e për një djezni për një Me shkri të paska, të dashurova Dhe zemrën ti me, ty të adurova Me shkri të paska, të dashurova Dhe zemrën ti me, ty të adurova Jojo, moj bebi, jojo, moj bebi Ti si rëshqita, u su me fjall Ta një as njëri, tjeti ku kja fal Jojo, moj bebi Kam si për zelo Shtua, moj grua, mos po që dira Nuk ndahem një hezi, për to marzira E rifurishin, si ti dhe unë A të kujtohet, sa hiru zume Të rikur ishin, si ti dhe unë, a të kujtohet sa heru zunë. Sjanë kohët tona, se në morë
Shnua më i krua, shnua më i krua. A tim në qyq, do t'u din mëns, do kur din mëns, nuk t'i hana të qëns. Shnua më i krua. O, kam qyq, por se do? A vazin tënd, prap do të mbash, më për do t'i pajtosh, apo do t'i ndash. Të një fjallët, le të nëzitojmë, shpe shpe të nështrojmë, të mos vajnojmë. Ti le më fjallët, le të nëzitojmë, shpe shpe të nështrojmë, të mos vajnojmë. Një takë të ti, askur s'ka vërë, do të qëtime, më halë të. Pes vjetë më kruar, për kruha bitu, zdi se që hitin. Kështu papritu. Ja dhe kjo punë mbaroj. Hajde, ikim kruar. Qyqa, sa mera kam. Po që mera tjetër kemë? Pa të asë janë këtër akoma nga gjyqi. Amon, me grua se me hengra me këto meracit dhe tua. Pa pëse me qpan dedi se dhe të mbajnë për darë në gjësatë dhe neve dhe me vejnë lupimi kodë? A u edhe ti gjithë e konë për të talur. Hajde, grua dhe ikim se do në zinë brenda me presh të duar. E zeza, sa mera kam. Të si kur ti ndaj gjyqi. Më vdiqe me këto meraqet të tua, më i grua më lidhë mendin, ju i që nuk i nda njerëzit për buta lëleqet të tila. Hajde ikim tani. Pjetër, qke, s'po më nje? Herë të tjera mi e hedhur me qaf. Po, të tjë mjëllur. Mirelle nuk e gjeta në shkollë. Po mirë, shkojmë në shtëpi. Ma dërgo ka telegramin vetëm një ditë më përpara e bukuroshja ime. Telegram? Oh, zotrote po më hiqesh sikur s'di gjë, ha? Si nuk e ditë kanë? Unë e heq kokën, po të mos ma kesh bërë ti telegramin. Hmm? Hajde, hajde, vemi në shpice, do t'ja reguloj Samarin asaj bukuroshës time. Me një djallë e të lumë shëmë duartë. Faleminderit. Po mirë, kur kemi ndërmën të aboni sonte? Ha? A jo... E bëmë në mëngjes. Si darkëm e bëtë në mëngjes? Si në darkëm? Erdi. Na këtu. Dhe gjo, do t'i thua që mamaja është e pa... është e pamundur e ka dërguar telegrame, nuk vjen dot. Të shikojmë se ç'do bëj ajo. Ti jot ke qenë mamaj. Ti do rish këtu kurse unë do vete të fshijem në dhomën tënde. Ua! Ua, ua! Po tërk të dark pas kemi ndërmë të bëni mërditësi. Oh! Kur të pyeta unë, me hiqesh e si kur s'dinje se ç'ishte darka. Ha? Dunim t'ju bënim një surprizë, mama. Mraft të pika, mraft. Kushe di sa do mjetë lodhur qupa për tërë këto gjëra që pas ka bërë? I kemi bërë bashkë. Ajo është. Shpejto. Shpit, vajza, shpit. E dhe një këmë dhe në vjenë rrëdha meve. Drejta vitë shpa që ka shkuar shumë mirë. U, hajde gjoni apo së të gjoni, maestron? Zbësi poshë në ske, vajza. Kujtove se nuk do të vinim, e? Atë karabushin tonë, si e kemi, mëmës.
Mire e kërë një baba, barë mirë. Moj, po në e që kokën që telegramin e ka bërë musja. Se tishtë për atë tonin zdo t'i binë në nërmen për ne. A i djanë që kërë martua vetëm për njërime në në borë. Për nëse... E po të rinjë e mërë e borë. Po të rinjë me gjëve në e mërë plakë, për në s'kam dhejë asë një henë në fëstanin tënë. Erdi. Erdi. Erdi, ju bëftë nëna. Sa më kam armali me nëse. Një tortë i lutëm. Po? Këta janë prindit e tjetërin, të se po kanë anë në Valësia? Nja tjeta, nja tjeta, nja tjeta. Urena më kërni, ju falëndejt. Dhe më thonë që në kemi të banë komtar. Jo, jo, kooperativist. Unë e pasha shtu në koptimin figurativ, të qa. Mes! E duke e përfituar nga rasti. Letë të thime dhe mendimin duaj në lidhje me disa poezit të mija. Të dashuroj. Ora? Është titulli i poezis që i kemi shkuar shokut Pjetër. A. Hëna doli, djeli hyri, ty të kesh të nërim fytyri. Në fakët, duhet të jetë fytyra qaqa. Po ashtu nuk më kjasë e rrimë, mama. Se po tavi mirej kam bazuar në rrimën A-A, B-B. Qeli molla, qeli ftoj, te në pyllë, po lelangoj, të dashuroj. Langoj për në qilit këta. Si o duke, Gjaja? Shumë e bukur. Faleminderit. Për deri sa e përqen të abani komtarë, dhe më thonjë që neve jemi në regull. A shkruni shumë si këto? Plot, Gjaja. Po për fat të keq, asë njëra nuk ka parë dritë e botimit. Ashtu? E pse? I keni lexuar vëllimin Përalla për fëmi? S'para lexojmë Përalla. A i qera të libru, bëse bep. Ja, more. Në i diskutim kë juës, unë e ola poshtë libin se nuk dilë të gjikundi roli klasës putore apo i fshatarësish kooperativiste. Atyre të lidhe shkrimtarve të erdhëm të thata vetet e mija dhe kja hena i më shikojnë në sytë keqë. Po më vinë nga keqë. O po kote kanë. Sa doj që do të nëmpegojmë, një ditë talenti do të dalë mbi ujë. Dhe. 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 Mua do të më fali se shoku Pjetro vënua shumë. Po duhet të largohem. Kemi lënë hotelin vetë. Natën e mirë. Natën e mirë, Gjallëja. Ua, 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 për ti, për ku e ti se lozur kështu? Unë nisa për në shpaqe për erdhën prindit e Pjetrit. Ashtu? Ajo e ka kuptua, fajin e saj dhe duket e pëndua. Interesant, e ka menduar, dhe këtë gosi për falje pas ka shtruar. Po që është kështu, nuk mundem të kuptoj, prindrit e mi, du valën ku shiftoj. Të poshtërsi, kërkon të kalele, i ftona i, dhe duket krejti që. Po ba, vëntin, dhe nënën ku shiftoj, i shokëtu, syve su besoj. Kjo ta, volin, mirejna qdo të thoj, kërkon pajtim, por ti e ke të kohë. Unë s'jam, fëmi, që nisem për gjykat, dhe nga gjykata,
të vi për darkën, na qonë në gjysh dhe na qëndis dhe korin, dhe për martes feston ke 5 vjetorin. Për 5 vjetorin nuk të toj njeri, të njohën ty të darkë shtove ti. E ke të kotë këtë radhët ti dhe shtove, për e gabim, primri ti mundove, atë gjëtash, e pas dhe nuk e tur, ma te sa jonë të nga do marri pun. Me këtë gosti, zonë që do përfundoj, divorz, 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 ja ti përfoj. Sot nuk duhet ta marrim vesh të vërtetën. Sesa, unë sesa. I kemi lënë vetëm. Kot, ju nuk mund të si doc. Kompozitori ka shtëpin shumë larg. Ah, mami, sa më vrasin. Shkoj me autobus. Djem të dhe vajzat le të vinë këmbë. E po mirë. Menuse. Po, që janë tërë këto pjata me bi? Ne një grush njerës jemi. Gëzuar, gëzuar. Mirë se ju gjetëm. A mirë se erdhët. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar të keqen mamaja, gëzuar. Gëzuar. Ma po ku është para është dëgjuar në njëherë? Qifti feston 5 vjetorin e martesës e njëra më zhullur në vlore, tjetrin të ropoj. E, moj kërëshkë, ja lullur afrë nesh që ta mbushin mendjen se na duen më shumë se që duen njëri tjetër. Pjetër, Mirela. Shna që i foli kështu? A nuk në keni ftuar vetë për darkë? Ne? Për darkë? E, për darkë. Ma di 6 muaj para. Po kjo pike zesh. Ma po këtu zbije e në darkë gjithmundit. A, gjithmundit. Filuar. Po këta jam paske në filuar. Hajde për smeni. Një sukse, no. Ja kushe pas kompleksur gjithë të lëmsh. Mirela. Po ty? Kusha dhe atë drejten të prejkësh këshu krua në botës? Maestro... Maestro... Kam 20 vjet që punoj së bashku me ju... Dhe asë njerë nuk ju kam bërë... Komplimenta. Kostumi si ju shkon shumë. Sëmë të duke nisi një dhëndër i vërdet. Ju falemderit, profesores. Maestro. Maestro. Ju lutem. Vendose një pak të orën këtu. Gjoni se si rejë zemra ime, si zog i trembur. Urdro? Zog, zog. A, zog, zog. Me me qimre premjera kemi dhënë së bashku për para publikut, dhe asë një nuk kam tjerë këto emocione. Kosumi juaj dhe ndrisë, maestro. Profesore Shamos,
disë shkin në ndërmë të më thoni. Për një turim, edhe 5 muaj. Që janë 5 muaj? Ne kemi ndrydhur ndjeja tonë të sinqerta për 22 vjet me radhë. Le të rrëstojmë edhe 5 muaj. Dhe do të mba një fjallë edhe? Vetëm vdekje mund të ndaj një njëri tjetëri. Kur tha? Vdekja, vdekja. Sa e lumtur që jam. Atë ditë që do e lillem të mirë në baletit, do vite mamaja ju edhe do kërkoj dorë. Urdra? Dorën, dorën. Mami. Ej, shok, kemi njërë që kemi arru la prak. Ku? La prak, la prak. Ua, po në pandem se është autobus i kino studio. E tu që është matuar dhe nuk është vëzuar dhe halën ploga se ka heru. Me shoke krushira, me kërë e do lira dhe sopërës se tasë mas ke bledur. Zuar! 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 Maestro! I lutëm për në falni për vonesën. Vim drejte nga sala e shfaqës. Një suksesi pa parë, maestro. Këta lule ju të kojnë juve. Ju falenderit. Edhe proftesëm ju falenderojmë shumë, maestro. Proftesëm? Po. Mos bëhan ka vend për në keq kuptim? Proftesëm. Asë një keq kuptim. Urdojnë. Qekësime. Leoni, që të ngrej këtë dolli për lumturinë e çiftit. Edhe mënyrë të veçantë për Pietrin, i cili ka dhënë një kontribut të çmuar për artin muzikor në përgjithësi dhe baletin në veçantë. Siç dihet nga të gjithë, pa artin e baletit, jeta e njerëzimit nuk do të kishte asnjë kuptim. Gëzuar. Gëzuar. A gëzuar. Gëzuar. Në emër të gjithëve, kërkoj që Pietri dhe Mirela të këndojmë këngën e re të dashuroj. Mos më vuri me kokën në njana, edhe keq asnjëherë mos më ndon. Ti më virtytet që kam, në më do të lutëm dëgjone. Se më vëri me kokën më njanë, kur më fletë drejt në sy më shiko. Shëqyria ka normat e saja, o pranoj, o mos dashuro. Mos i skujti dhe lot, mos begati, kur një vajzë më të rrit. E bërë shëndet, buzën ti mos e kapsho, nga i nati, ori tuaj dhe ti një rëngjes. Unë si shoqe atë, shumë e dua, gjelozia jo të ty. Jo nuk ka dhe, kanë shumë shoqe të tila, që i dua, por as njëra se zë vëndin ta. Mos më vëri me kokën në njana, edhe keq asnjëherë mos më ndonë.
ti mire vjetrytet që kam në më do të lutëm dë gjohë se më dhëvi me kokën në njane kur më flet drejt në sy më shiko shoqëria ka normat e saja o pranoj o mos dashuro mos u skuqti dhe lot mos begati kur një bajs në rrit e përë shëndes uzën ti mos e kafsho nga inati por tu e dhe ti një vëngjes unë si shoqe atë shumë e dua gjelozia jo të ty jo nuk e ka dhe kanë shumë shohë që të tila që i dua por asjela se zëdhën dita mos e s'kushti dhe lot mos bëj gati kur një vajzë unë në rrug e për shëndes Suzën më usë e kafshojo gajnati se bashkë me ty do t'i them mirë